Një kapsole hedhur nga jashtë fushës, në cilën po stërvitej portieri i Tiranës, Gino Seido, shpërtheu afër makinës së tij tip Benz. Nga ngjarja që ndodhi afër qytetit të Nxënësve, nuk ka pasur as dëme materiale dhe as njerëzore, pasi 23 vjeçari ishte duke u stërvitur në momentin kur u dëgjua dhe zhurma e shpërthimit të vogël. Policia mbërriti në orën 18:30, pak minuta pasi kishte ndodhur ngjarja. Ndërsa vetë portieri i skuadrës Tiranës nuk ka preferuar që kjo ngjarje të bëhej publike, pasi për policinë ajo shpreh se aty nuk i kishte ndodhur asgjë. Ekspertët e grupit hetimor, tepër të irrituar nga prania e mediave në ngjarje, thanë se nuk është gjetur gjurmë eksplozivi dhe konfirmuan pistën se aty është hedhur një kapsol dhe jo tritor. Ore zotri, s'interesom fshin tani, po da pun, zyrtari qoftë është tritor. Po ja them fshin u gjendë zotri. Ndërkaq pritet edhe dëshmia e Seidos, i cili gjithsesi nuk e pranon që hedhja e kapsollës në parkingun e fushës ku po stërvitet ketë lidhje me të.